Kjo që ndodhë sot me muslimanat të na edhe gjetiju i ngjan një të regjimi që e përmendin në për librat e letërsis prall, legend, por që ka mesajin e vetë. Një ditë për ditëve, një luan e kishte pa një gomar. Gomari i madhë, dhomt e mdoja, vesht e mdoja, kamt e mdoja, thundrat e fuqishme. Merë më njën gomarin, edhe krahason me luanin. Luani ma i vogël se gomari. Dhomt ma të vogël se të gomarit. Kamt ma të shkurt se gomarit. Thundra s'ka, ka vetëm thoj. Edhe u tut luani pi gomarit, kure pa sa i maf, tha kë myt mua. Une s'muj me hindu luftim me te se a i këshyre. Këti ka matë mira, matë moja se unë. Shkoj edhe ju afru gomarit, e tash për i parashkën pyetje luani gomarit. E i thot, o gomar, thot dhamë t'i ki shumë të mëdhoja, për shka i përdor? Ki prit ke me thonë se për me të shky ti, për me të botë copë ti. Tha i kam këtë dhamë të mëdhoja, për me hangër bari. E, tha shuj se, ura atova, s'pas ka punë me muki. Po tha këto vesh të mdoja që i ki, tha për me i largu mizat. Shuj se mirë ka në puna. Po tha këto kom të gjata që i ki, tha për me ik për rezikut që kam. Opa, tha ona tutu se mu ka me mësullumuaj, po ik ka. E thundrat tha për me shkel tokë vështirë ku eci unë. Kure pa luani për gjigjet e gomarit, tha kësë qenë ka aji që mundet me dalë mu për balë, edhe nëse unë e sulmoj, a i s'ka mundësi me mu me hindu luftim, e unë atë e fitoj, edhe kure pa për gjigjet e gomarit, e sulmoj edhe e kafshoj edhe e hangrë atë gomarë. Këtë regim, kjo prav, fatkesish sot kështu i njënë muslimanve. Muslimant edhe pse du tjenë si luani, shpesh e kanë frikë për gomarit. Po ki luan ishte i menqur. Shumë shpejt e kuptoj se gomari nuk është rivali ti. Nuk mundet me i dalë për para ati. Fatkesish muslimant hala, se kanë menqurin e luanit për të kuptu se sa gomari delë për para, s'ki nevoj mutut për ti. Sa gomari delë për para, s'ki nevoj mutut për ti. A njësë është i madhë me trupë. Metët gomar. Ama, për me qenë ti guzim shumë, ka shi një gomarit madhë këtë zemër që është shumë e vogël, duesh me pasë shumë të forci. Dush me pas lidhun tamam me madhinë Allahut Dhul Gjelal. Andaj, këtë regim në mënyrë shumë të qartë ne e përshkruan, bile ne e vizaton që mës me pas nevoj shumë fjalë me harxhu për me ne e bot të qartë neve se cilit një nga një këtu që jemi në gjami, se frigën të cilën e kemi është zakonisht frikë e ndërtuar mbi një iluzion, e cila frikë nuk mbështetet në realitete, pasha Allahin po, pasha madhina Allahut po. Frikë të cilën shumica për nesh e ndërtojnë mbi imagjinatën e vetë, që s'lidhet me asgjë me realitetin të cilën përballohemi për çdo ditë. Pasi të gjithë na e dim, inshallah e dim, pasi të gjithë na e dim se gjithë bota dhe çka ka në të është në dorë të Allahut Dhul Gjelal. A e dim? Inshallah e dim. E dyta, çka dënë me dhënë Allahut s'ka ku shenal. Dhe çka e ndalë Allahut s'ka ku shenal.
E treta, furnizimin, riskun, Allahu e ndonë, jo njerëzit. A e dim këtë punë? Inshallah e dim. Riskun, furnizimin, Allahu e ndonë, jo njerëzit. E gjelin, Allahu e ka caktu, jo njerëzit. Nëse gjithë bota është dorë Zotit, nëse furnizimin e ndonë Zotit, nëse e gjelin e ka caktu Zotit, nëse ajo që nuk na ka godit, s'ka pas mundësi me na godit, nëse ajo që ka me na godit, s'ka pas mundësi me na huq, dhe se nuk ka njëri që përgjithmonë ka me ngel në dynjo, dhe se ajo që Allahu e ka caktuar në ezel, s'ka mundësi me na ik, atër pse me u frigu? Atër pse me u frigu? Ama problemi që ndronë mu këto të këto që i thamë, në themi që i din teoretikisht, për shpeshere kur i bëjmë kalkulimet tona, aty në vjen shejtani edhe në e përmen, po ti ki me metë pa buk, po ti ki me vdek unit, po ti s'ki me pas emën, po ti ketë kanë me të kundështu, po ti e shumë i ri, po ketë bota kundërteje, po si ka mundësi ti me korë sukses, po pse bosh ka që krye nesh, këtë janë fjalë që i ndëgjon njeriu kur mundohet me ndryshu gjendjen e vetë, familjes vetë dhe të popullet, ka e mira, ka e dobishmeja, ka e hejrit, ka e që është e sakt, edhe e dobishme për njerëzit në përgjithësi. Andaj, duke pas para që i shkrejtë të fakte, atër pse ki e frikë? Pyetje, që kërkon përgjigje, e me dhonë përgjigje në këtë kohë, kur frika dominon, nuk është edhe letë, sepse edhe ti që folë, për me ja hekë frikën dikujt, ndoshtë ta frikohësh për i shkafit, pasi që kejtë po frikonë, e shumë fështirë e kiti vetë me qenë ajë që sfrigohesh. Mi dhonë përgjigje, pyetjes, pse ki e frikë, në një kohë kur krejtë frigohen për njerëzve, nuk është edhe letë, por bot e letë, për atë që Allahut ju kam shtetë, bot e letë, për atë që Allahut besim, për atë që në Allahun ka besim të vërtetë, bot e letë, për atë që lavdet, shpërblimet, nderimet, vetëm për Allahut i pret, e për askujt tjetër veçti, subhanahu wa ta'ala.